Mirsevini, më soj shqip me përalla. Përalla të gëzueshme, princesha mbi bizele. Në ishte një herë, një mbretëresh që kishte një djalë të vetëm. Princi kishte ardhur në moshën e martesës, edhe mbretëresha kërkonte nuse për të birin. Një princesh të vërtetë. Por ajo mendonte se shumë vajza shtireshin si princesha për të gënyer princin, që duhet të themi se nuk shquaj për ndonjë zgjuarësi të veçantë. Mamaja mbretëresh, me kohë e pa kohë, i theksonte të birit, duhet të ishte nusja e tij. Dita ditës, trokis në palatin mbretëror, vajza nga mbretëri të afërta apo të largëta, që ndëronin të mërtoheshin e princin. As njëra nga ato që vinte nga afër apo nga larg nuk mbetej në sytë e princit edhe nuk trokiste në zemër e ti. Princeshat, e shtirur apo të vërteta, vinin me gaz e largoheshin të trishtuara nga palati mbretëror. Princi u nis në udhtime pa fund për të kërkuar fatin e ti, edhe nga udhtimet e afërta dhe nga udhtimet e largëta, kthehej gjithnjë i të shpëruar. Kërkund nuk e kishte ndeshur atë princesh të bukur që do t'i merrte mendjen e do t'i prishte gjumin. Një mbrëmje të errët e me stuhi, a i po vështronte nga xhamat e palatit mbretëror, rjedhat e furishme të shiut. Befas, një vajzë trokiti në portën mbretërore. Vetë princi nxitoi të afton të brënda vajzën e lagur në shi. Vajza i tha se ishte një princesh që kishte humbur udhën atë natë të errët e kërkon të stresa të kalon të stuhia e të shmendur. Princi kishte ndjerë një si vetëtim në zemër dhe nuk po e kuptonte se çfarë ndodhte me të. Edhe pse mbretëresha e mori me mendje se djali kishte rënë në dashuri, më parë se të jepte fjalën e saj, kërkonte të bindej nëse vajza shtirej apo ishte një princeshë e vërtetë. Natyrisht, e priti me ngrohtësi e mirësjellje siç takon një princeshe, por gjithsesi syt i mbante të hapur. Erdhi koha për të fjetur, mbretëresha urdhoi shërbëtorët të shtronin shtratin me dyshek. Shërbëtorët u çuditën kur në dyshekun e fundit mbretëresha vendosi një bizele. Princin atë natë nuk e mori gjumi, priste mëngjesin të shihte vajzën që i kishte prishur mendjen. Kur vajza u zgjua, princesha nxitoi ta pyese se si kishte fjetur. Vajza i tha se diku në dyshek kishte diçka të fortë që nuk e kishte lënë të vinte gjumë në sy. Princi i tregoi se ç'kishte ndodhur. Ti je një princeshë vërtet dhe unë dëshiroj të martohem me ty, nxitoi të shprehte dëshirën e tij. Princi, princesha u mrekullua, princi dhe princesha u martuan dhe jetuan të lumtur për gjithmonë.